Presidenti Ilir Meta ka paralajmëruar se ish kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Vorani, do të shkojë në burg për dhunimin e kushtetutës. Ilir Meta nuk e llogarit fare mafjen ndërkombëtare. Mafja ndërkombëtare i ka të regjistruara në telefonat e saj mesazhet e presidentit, por edhe ball për ball i kanë paralajmëruar. Duhet të jenë shumë të kujdesshëm me Shqipërinë dhe me shqiptarët. Shqiptarët janë zot në vendin e tyre dhe ne zgjidhjen do i japim vetë. Ardian Dvorani është dhunues i kushtetutës, këtë nuk e ndryshon asnjë gjë. Ardian Dvorani do të shkojë në burg për dhunimin e kushtetutës. Kjo punë ka marrë fund. Shpëtim për të nuk do të ketë. Këtë ta kenë të qartë të gjithë, deklaroi Meta.